përditshëm të policisë që të ketë sukses në detyrën e tij, se kjo është në dobi të gjithë qytetarëve të vendit. E falenderoj që ra dakord me shqetësimin e opozitës, që ajo që ka ndodhur është një ngjarje shumë e rëndë dhe nisur nga kjo shprehu gatishmërinë që brenda 48 orëve të vitë në komision e të jap shpjegime të holësishme. Plotësisht dakord. Vazhdojmë rendin e ditës për 48 orë, drejtori i përgjithshëm do t'i japë shpjegimin. Faleminderit. Zoti Qefalia. Zonja Dhima, ju lutem. Bëni diferencën me pjesën tjetër, ju lutem. Rregullin e ligjit s'do të flasë pa lejë. Zonja Dhima, tani po un po flas dhe ju zoti Kolçaku. Do doja mirë kuptimin tuaj, në nder dhe respekt tuaj. Faleminderit zoti Rrumullaku dhe për gatishmërinë që mund të vini brenda 48 orësh. Sigurisht ne do ta vlerësojmë sepse komisioni ka dhe buxhetin që shumë të rëndësishëm pra ti do vini. Ajo është një pikë tjetër, mund vini nesër pas nesër. Faleminderit të nderuar kolegë, edhe pas kërkesë dhe në respekt të dy komisioneve të tjera, dy dëgjesave të tjera që janë bërë, kjo seancë nga ky moment do vazhdoj me dyert të mbyllur. Në respekt të sekretit, do ta dëgjoni. Kërkesa ka të bëjë me sistemin Teams. Pra, nëse ju doni që të gjitha të dhënat, masat e marra, mbështetjen, shqecik në pasi u apë, në mi votojnë dhe kolegët. Në respekt i ndërruar zotë kryetar. Zotë Rrumullaku, po. Dhe në respekt të kërkesës. Në mbledhjen e Komisionit Sigurisë tani do të vijohet pa praninë e medias, ka përfunduar pjesa ku ishte e pranishme media, ne do të spostohemi tek një tjetër transmetimi drejt për drejt tek protesta e pedagogëve në javën e dytë të saj, ka nisur fjalimet.